Po ajo është e vërteta, që unë njoh realisht të vërtetën e këtij vendit ku ne jetojmë. Sepse kontakti i shpesht me njerëz të niveleve të ndryshme, po kryesisht ata të nivelit të themi ose shtëpiak ose që vin nga zonat pak rurale, më bëjnë që unë të kuptoj realisht që ku jemi ne sot. Edhe kjo bota rreth nesh më duket gati pak qesharake, sepse duke menduar që çfarë është në të vërtetë Shqipëria, më bën të mendohem shumë. Ja, unë... Edhe kur flas, edhe kur komunikoj, edhe kur jap mendime dhe opinione, sepse gjithmonë mendja më shkon tek ata. Unë ata i shoh si Shqipërinë reale, po edhe vetë personazhet vinë aty ty, unë i shoh si njerëz që nuk shtiren sepse ndoshta edhe nuk din të shtiren, ata janë ashtu siç janë në shtëpi, po. Dhe në fakt Muçi gjithmonë komunikimi fillon duke treguar problematikën, pa diskutim gjithmonë në zyrën time. Dhe deri në momentin kur ata vendosin që ta bëjnë publike, unë sigurisht ja u them disa herë që çfarë sjell bërja publike edhe për vetë ata, shpesh ata nuk e kuptojnë publicitetin që marrin edhe shikueshmërinë e jashtëzakonshme nga njerëz të tjerë, e provojnë atë pasi dalin, edhe ma thonë në fakt shpesh, që zonja ne shikon nuk dalim dot këtu apo atje sepse jo na përqafojnë, jo na japin ndonjë opinion apo gjëra të kësaj natyre. Ka dhe raste që sigurisht dhe i gjykojnë, sepse shqiptarët gjithmonë pjesa më e madhe gjykojnë, por ata thonë atë që ndjejnë dhe ashtu siç e ndjejnë. Dhe kjo e bën të veçantë atë lloj komunikimi. Pra ata nuk kanë lustra, ata nuk dinë të zbukurojnë. Ato thonë atë që realisht kanë problematik. E thonë në gjuhën e tyre, që nga ndonjëherë ne i shikojmë që bëhen pak edhe një çik mediatike disa thënie, por në fakt ato janë thëniet e shtëpisë së tyre, ashtu flasin. Nuk është se ne i themi flisni kështu apo ashtu. Ata flasin ashtu.